është tashmë fakt se gjendja e hekurudhave në vendin tonë është tepër e rëndë. Kjo situatë është përkeqësuar vit pas viti, duke arritur në këtë gjendje ku hekurudhat shqiptare janë sot. Që për 25 vitesh, ndërhyrjet për të riparuar diçka në linjat hekurudhore kanë qenë të papërfillshme. Traversat mbi të cilat vendosen shinat tashmë janë krejtë kalbura, ndërkohë që mjedisi anash linjave hekurudhore nuk mirëmbahet, duke të dhënë përshtypjen se treni është duke kaluar përmes një xhungle. Megjithatë, problemi kryesor janë shinat, të cilat kanë rënë prej edhe grabitjeve për skrap. Ndonë se tërsisht jashtë çdo kushti të sigurimit teknik, trenat e udhëtarëve lëvizin mbi këto shina dhe rreziku për aksidente është i madh. Nuk kanë munguar rastet kur trenat kanë dalë edhe nga shinat, por fatmirësisht për shkak të shpejtësisë së ulët nuk ka patur viktima. Hekurudha tonë sot janë në gjendje tepër skandaloze. Na hymi me udhëtim me tren në gjithë anë dhe nuk kena siguri me fjalë, nuk kena siguri për jetën rreth parë, sepse treni shkon në lëvizje gati për më botu. Kjo është gjendja e hekurudhës shqiptare. Cep Shqipërisë po thosh. Sepse kjo s'ka asnjë lloj sigurie. Udhëtojmë me tren, se zënë jo në gjithmonë udhëtojmë me tren, sepse këtë vend kena në më afrënë. Por kjo është tepër skandaloze. Shinat e djegme, vërvitet, treni sami i krami i tjetër, së mi qenë në mi janë një detare që për të pa dalë këtë detë. Në këto vite tranzicioni, hekurudhat kanë mbetur sektori më i harruar i ekonomisë. Ato kanë ardhur gjithnjë duke u zvogluar, ajsa sot duket se treni po shkon drejt zhdukjes. Gjendja ekonomike detyron një pjesë të popullsisë që të vazhdojë të përdorë trenat, ndonëse mënyra se si ata udhtojnë sot nuk i ngjan as pak një treni të vërtetë.